Për sinqeritetin Allah subhanahu wa ta'ala neve na ka folur tek surja Bejine, ku thot: "Wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahu ad-din." Dhe ato nuk janë urdhëruar vetëm që ato të adhurojnë Allahun subhanahu wa ta'ala duke qenë të sinqert. Dhe sinqeriteti, siç e thamë edhe pak më parë, është rruga e vetme me të cilën njeriu do të arrijë kënaqësinë e Allahut subhanahu wa ta'ala dhe që t'jetë edhe i mirë tek familja e tij, që të fitojë edhe dashurinë e familjes së tij, por edhe dashurinë e njerëzve të cilët e rrethojnë, në momentin kur ai e bën diçka për hatër të Zotit, Zoti i gjithësisë do t'i japi atij çfarë, do t'i japi dashuri edhe në zemrat e krijesave të tij, sepse transmetohet se dietarët më parë shkruanin letra me njëri tjetrin. Dhe një prej thënieve më të bukura që ka të bëjë me atë çfarë ne po flasim është që kush tregohet i sinqert ndaj Allahut subhanahu wa ta'ala, Zoti do t'i japi atij dashurinë, do t'i japi krijesave të tij dashuri për të. Dhe ky është një parim i cili neve na tregon se në momentin kur njeriu e din vlerën e shpërblimit të një vepre dhe e din se shpërblimin e kësaj vepre nuk e jep tjetër kush përveç se Zoti xhelle xhelalu, dhe shpërblimin e kësaj vepre nuk e ka në dorë askush tjetër përveç Allahut subhanahu wa ta'ala.